25 vjetor, si pas atinve, bota krishtere, e cila lingjet nanën e Perëndimit, apo kisha e Perëndimit, e feston si pas atinve, lingjen e Isait a.s. që ato pas 3 shekujve apo 4, e ja bashkan gjithën dhe thanë, se është biri Allahut, edhe ata e shpallën Allah, edhe ata e banën Zot, edhe ndryshun besimin e tyre, ndërsa kisha e lingjet e feston dijavë mas, parapërsisht dijavë mas, lingjen e Isait, apo lingjen e të birit Zotit si pas atinve. Për këtë arsye, vëllai i dashur musliman, a nuk ka nevojë që musliman sot mund dal me këta dhe me ditë prej kakamet kjo, ka ardhe kush e ka festu, ato vërtet Isai a.s. ka lind këtë datë, për arsye se më të ngat me Isai nuk ka popull se na, për arsye se prej pjesës e besimit ton, është me besu Isai a.s. që ka qenë se nga meri Allahut punëtar, i cili ka të lindën prej një nane pa baba, që Allahu për nga mer e ka bo, ai nuk është i vdekur, po është i ngritën në qirë, kur i ka mushtrat e privjet, pat për nga meri sasem ka thonë, ai ka me sprit një dit, dhe ai ka me mit dhe gjallit, edhe 7 vjet ka me jetu, ka mi bo 14 vjet gjithë, edhe kështu është pjesë e besimit ton, është me besu Isai a.s. Ai cili nuk e beson Isai, si pejgamber të Allahut, ai nuk është musliman edhe me i besu kejt pejgamber të Allahut në ta. Pat hadithin që e transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi nga Abu Huraira, ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa që di me këta njerëz të cilët mburën dhe krenohen me festimin e lindjes së Isai, sa wallahi, sa une jam më i afër te Isai se këto. E pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, si o pejgamberi Allah, i e më afër Isait alayhis salam, sa për arsye na pejgamber të Allah, sa e kemi një borim, edhe me qenë se nanët i kena të ndryshme, edhe me qenë se nanët do me thonë, sheriatët ndoshta i kena ndryshme, programët dhe regulorët mund me pas ndryshime, në çështjet e besimit jemi një, gjithë kemi thirrë në besim një Allah, gjithë e kemi thirrë besimin në fen e cila e vetme është e pranum të Allah s.w.t. e vetme e pranum të Allah, ajo është Islami. Për këtë arsye Allah në Kurani Kerim e përshkun dhe ajete në Kurani Kerim, kur Isai a.s. i tha shokëve të vetë dhe i tha, men ansari ila Allah, kush janë ato që cilët do të ndihmojnë rrugën e Allah, qale al-hawariyun, o përgjigjen shokët e Isait a.s. tha nahnu ansarullah, Amenna billah, sa na jena ato ndihmues që cilët do të ndihmojnë dhe në pikën e fundit këtë din, ka thonë dhe dëshmo se ne jemi musliman, s'ka thonë dhe dëshmo se ne jemi krishter, ka thonë washhad bi anna muslimun, sa dëshmo se ne jemi musliman, e vetëm fe e cila është e pranum të Allah, është Islami, për këtë arsye këta pralla që i kanë shpik pas ngritjes Isait a.s. nuk të kanë bojnë të vërtetën, pas pejgamberi sasem tha, yushiku an yanzila fikum Isa ibn Maryam, sa në afër është me zbrit Isai birit Mërjemit, a din të çka do të banë ku do të bresën tokë, ai do të mbush dunjan me drejtësi, sa ai që do të mbyt derin, dhe ai që do të fen kryqin, dhe nuk do të pranon prej njerëzve vetëm Islam, nuk të të lejohem me jetu që të rdin. Pak Imam Vebiu, kër e përshkun Isai a.s. tregon se shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i fundit që do të vdese, është Isai a.s. Për arsye se Isai a.s. pasi që do të vdese, nuk do të vdese si pejgamber, po do të vdese si xhamat i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe argument se është shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka vdekën do të vdese i fundit, se pejgamberi sasem, kur unë gjithë në qiell, u taku me Isai a.s. a prej kushtave me qenë sahabi, apo shoki pejgamberi sasem, kushti është që me u taku me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me besu ata dhe me vdek si musliman, këto kushte i përmbush Isai a.s. Për këtë arsye kanë zbrit shumë ajete në Kurani Kerim, që ka thonë Allahu subhanahu wa taala,
la nufarriqu bejne ahadin min rusuli, ne jemi ato që nuk bojmë dallim dhe i besojmë gjithë dërguarit e Allah. Për këtë arsye, nëse duhet dikush me festu, edhe nëse a realitet dhe vërtet, se Isajin këtë datë ka lind, do ta kishni festu në atë pak, për arsye se na jena më afër Isajit a.s. Aja është në dinin tonë, aja pejgamberi jonë, e aja pjesa e besimit tonë, që mos me besu ata nuk jemi musliman. Mirë po ajo të tila du mu më ndalë ta, se këto besime dhe kremtime që i banë, nuk janë faktikisht qatë lindja Isajit a.s. Këta dhe vetë jo besimta në librën të cilën e përmenët, edhe ato e dëshmojnë dhe thojnë, se kremtimi i vitit të ri, apo ma mirë se një kremtimi dhe festimi me 25 vjetor, si datë lindje e Isajit a.s. Thot e krishtet e din prej kur ka fillu më festu. Kjo ka fillu, thot më festu, prej vitit 336 pas lindje se Isajit. Ka fillu me vitit 336, si pas këti në vitit 2003 që gjinmi, ka fillu 25 vjetor, apo ma mirë themi fillimisht, ja ka fillu më festu me 6 janar. Ja ka fillu më festu me 6 janar, e pas disa vite, apo në fund të shekullit të 4, kisha e Perëndimit e ka ndru këta. Kisha e Perëndimit e ka ndru datën lindjen si pas atinve të Isajit dhe e ka bo 25 vjetor. E kisha Armenit e cila gjindet soj e kësaj dite si kible krishterëve të lindjen, ajo nuk ka pajtu me ndryshimin e datët, edhe sot e kësaj dite e festot me 6 janar si datë lindje e Isajit a.s. Kurse kishat e Perëndimit shumita prej atinve e festoj me 25 vjetor. Me 25 vjetor si pas atinve si datë lindje e lindjes e Isajit a.s. Mirë po, ne këthemi pak historis edhe më herët, ta shohmi dhe të lëmtoj, ta shiqojmë se, val, këtë datë atu, e kanë festu popull dit e më vjetër, apo thue vetëm prej vitit 336, ka fillu të festohet, kër i shletojmë historik, dhe shohmi se, Romak e kanë festu këtë datë, me 6 janar, apo me 25 vjetor, e kanë festu dhe e kanë kremtu, një datë lindje ka kuj, datë lindje së gjizotave të tire, datë lindje së zotit të tire të djelit, dhe datë lindje së zotit të atinve të korove. Për këtë arsye Allah i dashur musliman, tregojnë historian dhe thoj, Romakët për derisa e besojshin djelit dhe e festojshin datë lindjen e djelit këtë datë, sa kur kalun dhe o banën poleteista, ato filluan me festu datë lindjen e djelit edhe mëtej, sa kur u banën krishterët Romak, sa filluan dhe vazhduan këtë datë lindje me festu, vetëm janë drun emnin dhe thënë, do të festoj datë lindjen e Isajit a.s. Pra kjo datë lindje, kjo datë, nuk është e vërtetë se në këtë datë, është datë lindje e Isajit a.s. Argument qëtër, prej argumenteve të cilët, na i kanë sjell neve historia dhe na vërteton se kjo datë nuk është data të cilët e kanë festu apo data e lindjes së Isajit a.s. Po kjo datë, a faktikisht datën të cilët e kanë festu poleteistët lindjen e diellit, do me thonë datë lindja e Zotit të diellit si pas atyre, me kalimin në krishterizëm, pasi që u bon Romakët krishterë, sa vazhduan këtë kremtim dhe këtë datë lindje, edhe pa vetëm me ndryshimin e emnit, pa arsye fat se kalendari i cili a 2003, që kalendar atua dëshmon për lindjen e Isajit a.s. sa nuk është e vërtet, për arsye se këtë kalendar e ka përpilu dhe e ka formu një njeri që i kanë thonë Julius e Shemsi, a i cili e ka dhuru djelit, e ka përpilu këtë kalendar, e cili është i përbom me 365 vjet, edhe me 12 muj, edhe ki është ki njeri cili ka depërtu të Romakët, apo në vitin 46, ki kalendar, a morën akon i pranum dhe të Romakët. Do me thonë, ke këtë kalendar, kjo datë lindje nuk është e Isajit a.s. Po këta e ka përpilu
dhe e ka shpiki njeri dhe i ka dojt mujt edhe stinës si pas djelit, edhe kjo në datën të cilën aj e ka përpilu, atë ditë që e ka përpilu këtë datë, edhe mëtej e kanë vazhdu kremtimin dhe besimin, e nuk s'ka të boja as pak me Isajnë a.s. Për këtë azi e thoj, Romakët pasi që i kalun krishter, edhe u banën krishter, sa atërë një njeri që e kanë qujt Nikolas, edhe fillimisht ata e kanë bo si simbol i cili ju ka sjellët, i ka prun paka apo dhurata fëmive, sa pas kalimit një kohë, sa pasi që u banën krishter, e ndrun këtë Nikolas edhe e murën njanin, i cili ishte prift i atinve, e kishe emni Noaj, edhe ki është që i thojmë na Baba Dimri, i cili e ka mjekrën e gjatë, kja faktikisht simbol i priftve, i krishterve, parasije se thak, masi na e ndrum dinin tot, masi na sot u banëm krishter, edhe simboli jon, aj majmodhi jon, a prifti jon, pa e lom Nikolas, e vojnë këtë Novejn, i cili sot njifët të musliman për njerisht, ta shti i thojnë Baba Dimri, edhe ata babe kanë bon, edhe ata në gjenistin dimnit atia kanë thonë, edhe i kanë thonë Baba Dimri, sa s'ka të mojt Baba Dimri me të vërtetën. Një anketim në vitin 1986, që e ka bon një kanal Amerikan, ashtë për të qudit, ashtë për të qudit me këto pralla, për arsije se na, deri gje kena mendu se këto janë pralla, që janë mashtru me to, i kanë mashtru vetëm fëmijët, mirë po sot, a bo prall edhe të mëdhejve, pa ata në vitin 1986, një anketim që e ka bon një kanal i Amerikanve, i kanë pyet njerëz e rritur, çka mendoni për realitetin e Baba Dimrit, ndëgjo vllai dashur musliman, ndëgjo se ajo botë ku jeton, ajo botë jeton në për ondra, se ti e lakmon atave, që është e feston me ta, 90% prej këti anketimi që ja bo, në përmer këti kanali, kanal përfundim dhe besoj, se Baba Dimri është që jeton me bashkortën e ti në polin e Veriut, në shtetet e Skandinavit, atje e kanë një fabrikë të madhe, a i bashkë me bashkortën e ti, a i kujdeset mrena një viti, prodhon paketa dhe dhurata për fëmijë, ta ko të vene kjo da, me 25 vjetar, hipin me një soj, këtë soj e tërheqin të të kaproj, ka thonë e tërheqin dhe kalojnë para në shto në shtëpije, edhe hinë shto shtëpi, edhe ja qojnë paketit e vitit të ri, a faktikisht kushin, ta prindet e atinve janë, që janojnë fëmijëve në kushin paketin e vitit ri, ta ku qonë mëngjet, ta fëmijët binden, se me të vërtet ki Baba Dimri ka arë, edhe paketet neve shpina ka pru. Ma e që ditë shme atë, sa se baballat që ja kanë ble vetë, ato vetë ja kanë ble, ato vetë kushin ja kanë lorë, ku qonë sa basoj, ban vaki ka arë, ban vaki ka arë, kjo e njëtë të kërë të regimi në Sradin Hoxhët, i cili ju kishin përmledh fëmijët për matë, edhe të në mi largu fëmijët edhe i sotë. Kështu thonë, i thot shkoni të filoni se kazi a për, atër e kejtë fëmijët nga sin vrapojnë të shku, edhe i shiqon ki thot dëmë vaki kapën një me dhe ki shkon masatinve. Kja bota e ondrave që jetojnë sot krishtan, kja bota e ondrave që sot jeton bota pa besim në Allah subhanahu wa taala. E pa prej besimit atinve, prej gjithashtu e kanë një pret, qka ka të bojë predhin ato, a ti në laj dashë musliman ti, që para një jave ki shku në malë dhe predhin fmive a ki pru shpet, apo ti që në duqan e ki pru me shi, apo aj që e ka qitë në pazar, apo aj që e ka ble fmive, apo dhënë me ndëgju di shka, se shka thojnë ato për predhin, ka thonë predhin, ashtë një pish apo një pem, e cila ta ben në fakën pragin tërë, ta ban në fakën dhe ta ban vitin e lumëtën për gjithmonë, ta për ata e gjekin këtë pret, qka të ngele pe ki predhit e ruj, par artije se ki predhi ashtë që ja ban në fakën, ki ashtë ki tije nëse ki me pëmartu të martar,
Kja që që këntone të stalipin, tja bjen kismetin të dera. Allah i dashë musliman, me ti për bredh mu martu, pas e dikur mu martu. Po ki bredh a thu, qka ka të bohe me botën e krishterve? A din se ki bredh pika ka atë, pa ata historiant në vërtetoj dhe në tregoj. Nëse e hap enciklopedin britaneze në vëllimin 30 faqja 284 që ka thot. Ka thonë sa i përket bredhit, ka thonë popujt e më parë, popujt e parë të cilët e kam pas si simbol të lumturisë këtë dunja, kanë qenë Firaunët, edhe Kines, edhe Hebrejnë. Hebrejnë, Kines dhe Firaun, Ferajna, janë konë parë të cilët bredhin e kam pas si shenjë, simboli të jetës së lumtën këtë dunja. Pa pas kalimit kohë, apo pasi që bota Evropës kaloj dhe u bon i dhujtar, sa kur u bon Evropian i dhujtar, u bon Evropian i dhujtar, sa filluan bredhin me qmu ma shumë se sa e meritar. Dhe i sa ata e dalojshin prej kejt peme dhe thoshin, se nëse bredhi anë diqen e premtimit apo bestimit me një dhomë. Thoshin kështo, nëse bredhi ashtë në një dhomë ku bestohet datë lindja e Krishtit, datë lindja do me thonë, fillimisht të lindjes e djelit, ka thonë, bredhi ashtë shkak që e përzen shejtanin me hina shpit. Sa bredhi ashtë shkak që e përzen shejtanin me hina shpit. Pastaj, këtë bredh deri në shekullin 16, e kanë qujtën si pema e gjennetit në Gjermanin perëndimor. Dhe në shekullin 16, a qujtë si pema e Demit a.s. që thojnë që i kanë granë, apo që e kanë pas gjennet. Por e kanë kremtu dhe e kanë festu, do me thonë e kanë pas pesën e Ademit dhe Havat, e kanë qujtë pema e gjennetit. Pas shekulli 16, në Gjermanin perëndimore, e kanë dru emnin kjo pemë, dhe amen që mu përmërtu, pema e gjennetit, apo pema e lingjet, apo datë lingjes e Krishtit, që nëse ajo pemë ashtë me një dhokë, apo nëse ajo pemë vuat me një shtëpi, ajo pemë ka me japru në bakën, dhe ka me dëbu apo me përdon shejtani. Këta nuk e pranun britanes, deri në shekullin 19. Në shekullin 19, e pranun edhe këtë andër, apo edhe këtë prallë, edhe krishtet, edhe e banën pjesë të kremtimit apo bestimit të datë lindjes e krishtlindjes si pas atin. Allah subhanahu wa ta'ala thot në Kurani Kerim, innehum alfau abaahum dali, fa ndëgja për jo besimtar, ndëgja pralla dhe andra për së dit, sa pse këto prika i kanë bo, sa këto i kanë pru për shkak se i kanë gjithë baballat e atin dhe dalin, i kanë gjithë baballat e atin dhe të humbët, fa hum ala atharihim juhraun. Qa kanë bo disë tjetët, vetëm se ato e kanë përcil dhe e kanë gjithë hapat e atin dhe që i kanë qenë dalalet, edhe ato të cilët e kanë pasën, do me thonë rrugën e humbët, edhe i këto i kanë shku për ma. Vëllo, ashe vërtet që Isai a.s. këtë datë kalin, priftët e shekullit të dytë dhe shekullit të tretë, tregoj dhe thoj, se kjo datë lindje të cilët, edhe 6 janar, edhe 25 vjetor, thot nuk ka të bëhe me lindjen e Isait a.s. Se si thamë dhe më parë, parasije se ki kalendar, thot nuk ashtë i joni i cili na e kena përpilu, po ki kalendar, na i kanë pru qërë edhe na, i kemi gjithë ashtu dhe na kena festu. Pa marë parasije se festoj, me 25 vjetor, apo dhja më matë, faktikisht kjo ki kalendar nuk simbolizon të të lindjen e Isait a.s. Gjithashtu prej kremtime apo festime që sot festohet, edhe ndoshta dhe ato mi pyt nuk e dit, ashtë me 31 janar, apo nata vitit ri, kja është një festim dhe një bajram, i ditin që e feston sot bota krishtere, edhe emiton këta bota islame, e tila e ka arru Allah subhanahu wa ta'ala. Qka vendojnë dhe qfar besime kanë krishterët, kur në ngritën ato natën, deri ora 12 me festu këtë fest apo me kremtu.
prej besimeve të atinve ashtoj, ata që e zën, ora 12 e natës, kurse gotën e alkoolit e ka në goj, ka thonë tanë viti ka me qenë i ati i lumëtët, edhe nëse është beqar, ka thonë i pari që do të martohet prej shokëve tjerëve të tjiret, nuk e kanë kremtu dhe nuk e kanë vestu këtë ditë. Gjithashtu, a thonë këtë natë janë të kujdeshëm, që zjari mos të fiket dhe në mëngjes, ka thonë për arsijete, ati që i fiket zjarmi natën e vitit të ri, ka thonë të natë ligët ka me aprun dherën e vetë, ka thonë do këtë tjetë të në vitin i lumëtët, pa ta duhet më kujdesi zjarmi, mos më fiket na, edhe predhin që i thëmë e kanë, me apru në fakën, e pasi që këta e banën, simbol të besimit në krishterizën, sa jashtun edhe qirët, sa qirët e simbolizojnë Isajnë a.s. e simbolizojnë si pas atinve që aj e ka dhonë dhe e ka gjegë vetën e ati për me jallanë popullit mëkate që i kanë bo, për me jallanë mëkate të Ademit a.s. Do me thonë, qirët të cilët kalët, natën e vitit ri, di Allah i dashë musliman, ti që e kallë e din qka i të thonë, i e të thonë se Isaja biri Zotit, i cili e ka sakrifiku dhe e ka gjegë, vetën e vetë titili, ka vdek 40 dit e pastaj aqu, për me jalla mëkatet Ademit a.s. Kurse Allah s.w.t. Ademit a.s. gabimin ja ka falë, prati me këtë veprim, qka jetu bo, a nuk jetu e pase, besimin tanë i e duke e rënu. Pashtu, prej besimeve të natës o vitit risoj, mos ot Allah mu qu dënjani, me i la enë këtë natë, a i cili i lan enë këtë natë, a i kejtë në pakën e ati e ka la dhe e ka derë. Pashtu, prej besimit atinve anë, mos me fshin dhe oborin, se a i cili e fshin oborin e vetë, në pakën ja ka qitë këshis. Kja është besimi atinve që jetojnë në për andra, a qaq i marë vla i dashër musliman i ba, a qaq i verber i ba, që sot krishterët janë duke lakmu dhe janë duke festu edhe unë e ti shoqroj ata. Do të shohmi na se Allah s.w.t. dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, pa ato të cilët i festojnë këto festa, pa ato që i pregaditën me i festu këto festa, Allah subhanahu wa taala na i ka ndalu rëpsisht që muslimani me i festu festat e tjera, për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ardhi në Medinë i pa ensarët duke festu një ditë dhe i tha, qka jeni të bo, jo përgjilën ato pa, kjo dit është fest e na, e keni pas tradit në gjajljet, që nasë të këtë fest e këra festu, kena lujnë këtë dit, jemi dëfrun këtë dit, qka i tha për nga meri sotëm, fa Allahu subhanahu wa taala, ja ka zavendësu me di festa më të mira dhe më të buka, ato festa janë, festa e Fitr Bajramit, edhe festa e Kurban Bajramit, këto janë di festa të cilët janë të muslimanëve, këto fest tjetër e tila, nuk është jashtë ti dire festave, nuk është e islamit, dhe pejgamberi sotëm ka hek dorë për ati cili ngritet me festu këto festa. Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi sotëm në ka tregu, ka dhënë khaliful mushrikin, mos u bani si mushrikët, mos i emitoni ato, mos shkoni mas hapove të tire, para si e se nëse veproni këta, leta dini se keni me idhnu Allahun dhe kemi idhnu pejgamberi sasem. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, lejse minna men të shebbe bi gajrina, nuk është prej meje, cilia nuk është prej teje, o ja Rasulullah, ka thonë nuk është prej meje, a i cili për njët të qere, a i cili për njët qere nuk është prej meje. Qka me ndonë Allah i dashër musliman, a i cili i shoqëron ato në festime, këmton edhe i feston ato festa, që ato i festojnë dhe nuk kanë bon, as me besimin e tire, as me besimin tonë. Pa këta si Allah i dashër musliman, këtë fest që e festojnë, na nuk kemi lidhje me ta, as komtarisht, as fetarisht, ne dalin komtar dhe ne tregoj, dhe thoj, se neve na lidh kjo fest me kom, wallahi nuk na lidh. Parasie se historia shqiptarit e vërtetar, se shqiptarit edhe kur kanë qenë me një histori krishter, asesin nuk kanë qenë krishter që i kanë besu tre zota,
po kanë qenë antikrishtet, nëse lejohet mi thonë krishtet, që e kanë besu një zot. Edhe këta në ka tregu një doktor në Mekë, që e ka bon një ullumtim rreth kësajne, se shqiptar asë njëherë një histori nuk i kanë besu tre zota. Pa ata islami ku ka arë, në trojet e shqiptarët e kanë pranu islami. Për çka? Për arsye se bota krishtere, a gjithë cirket i besojnë tre zota, e shqiptarët nuk pranojshin që t'i adhurojnë tre zota, po vëshin një. Kur arë islami dhe depërtoj, trojet e Balkanit, në përmes Arabëve, pastaj dhe Osmanlit e gjerun, e panë se islami i vërtet, dini i vërtet që është një zot që tëret, është islami dhe thënë, kjo është e vërtet, kjo din të cilën ne duhet mi taku atyre, për këtë arsye, as komtarisht, as fetarisht kjo fes nuk në lidh, se musliman dhe shqiptar sot e kremtoj dhe bestojnë këta, a thumë shpesh herë, pasi që jema dhe në pragun e haqit, shpesh herë i ndëgjojnë disa njerë, duke thonë, a nuk është ma mirë që ato 10.000 euro me i dhonë për universitet apo për shkollim, se ta me shku në haqë dhe mu bo haqi, edhe unë i bajnë selam tash këtinve, për arsye se tash nga arenje dhe mu e me thonë, e i bajnë selam, a banë që to hargjime që i bani, natën e vitit ri, mos mi bo këta hargjime se nuk ka festa jonë, edhe mi dhonë për universitet dhe për shkollim, këto nuk banë, ka duhet 1.000 pluma për një natë mi hargju, ka duhet 1.000 dollar në natë mi hargju, ka nuk ashtë problem, këtu arrojnë shkollimin, këtu arrojnë nevojat, kër të vele punë e haqit, që 70 vjetë ka pënu për një haqë, pojna banë që të pare mi që në universitet, lajdashë musliman, ati arrove se për shkovet, ka me miliona marka arqohet, për këtë natë dhe shumë tumë, që da të shumë që ka zonë djetat islam, a i cili e feston këtë natë, leta din fort mirë se, ashtu i thonë se jam të festu datë lindjen e zotit tim, qfar muslimani lajdashër je, kur ti thu Allah thënë se o zot, po ta festoj datë lindjen, a thu zoti jot kalin, a zoti jot kalin, a beshet qërës kur ka prun, a beshet njerës ku kanë qu, a beshet i verbrisht që i emiton ata që ka dojnë me bo me tije, dojnë me ta gjavit dinin tanë, dojnë me të ndjerë islamin tanë, dojnë që të bashë edhe ti si ata, dojnë që të humbet dhijën si ata, dojnë që ti arqosh parët e tua që Allah ti ka dhona që kueznë në Allah tanë. Pa këtë arsinë Allah i dashë muslimat, ke kujdes, shka thëtë Allah subhanahu wa ta'ala në Kurani Kerim, në suratul Furqan Allah subhanahu wa ta'ala thot, ka thonë walledhine la jeshedu në zu, i nabdonë robit e atinve të cilët nuk dëshmojnë rejshat, komentin e fjallës, walledhine la jeshedu në zu, ka thonë mujahidin Dasi ibn Abbasit, ka thonë hua ajadul mushrikin, dhe ato që së prezentojnë në festat dhe kremtimet e mushrikve, po ashtu ja ka bashkan gjitë këtë koment, Rabi ibn Anas, po ashtu i krime, edhe Bushejk al-Spahani, thojnë se e ka për qëllim, walledhine la jeshedu në zur, do me thonë, ato të tirat nuk prezentoj në kremtime dhe vestime të jo besimtare, ka thonë Omeri radiallahu taran, iyakum waranatanetul ajim, ka thonë keni kujdes dhe mos lakmoni gjuhën e jo besimtarve, ka thonë wa an tadkhulu ala al-mushrikine yawma idin fi kalaisim, dhe keni kujdes dhe mos hirit në kishat e jo besimtarve ditën kër i kanë ato festa në muslimani, sa që të falët namazat, ihdina sirat al-mustaqim, sirat al-ledhine namte alejhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين, ka von o Zot, na mundësot që të ngjekmi rrugën e vërtet dhe na largo prej rrugës pa vërtet, na ban prej atinve që ti i ki begatu me të mira, runa o Zot prej atinve që Allahu a iznun to dhe ato të cilët e kanë hum rrugën, e pytën pejgamberi sasem, kush janë ato që Allahu a iznun to, ka thonë janë ato, janë që futat, janë ato që Allah e dhënun to. Kush janë ato të cilët e kanë rrugët, ka thonë janë krishterë. Pra jahudët dhe krishterët, ti po i thua Allah u tanë namaz, o Zot, runa prej
runa prej krishterëve dhe qifutëve, mos ta ban që të ndjekmi rrugën e tjere, po ta ban që të ndjekmi rrugën e muslimanve. A ku dvene nota e vitit 3, i thu e ostat që une mas jahudive dhe krishterëve, dhe une e kam harru rrugën tane, për këtë arsye këto janë ditë kundërta. Namaz i thu e Allahu tanë, o Zot, runa prej rrugës e krishterëve edhe rrugës e jahudve, a kurse ku dvene nota e vitit 3, bashkë dhe të knitës, i fiston dhe i kremton si ato. Për këtë arsye Allah subhanahu wa ta'ala ka thirrë shumë ajete në Kur'anin e Kerim dhe ka thonë: Ja eyyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya. O ju që keni besu, mos i bani çifotët dhe krishterët, ka thonë awliya u ba'dhum awliya. Ka thonë mos i bani mitësi e bani njëri tjetrit. Ka thonë wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. E a i cili i bitëson ata, a i cili vepron si ata, sa është a i si ata. Allahu në Kur'ani Kerim ka thonë: La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. S'munës me gjetë një popull që e beson Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ditën e gjykimit, e pastaj i don ato të cilët nuk e dojnë Allahun dhe pejgamberin tonë. Allahu në Kur'ani Kerim ka thonë: Nuk munësh me gjetë një popull që ka besu në Allah subhanahu wa ta'ala dhe ka besu në pejgamberin e sallallahu alaihi wasallam, e pastaj i don ata të cilët nuk e dojnë Allah subhanahu wa ta'ala, i don ata të cilët e kundërshtojnë Allah subhanahu wa ta'ala. Thot edhe nëse janë baballar të atyre, edhe nëse janë fëmijë të atyre, edhe nëse janë vllazni të atyre, edhe nëse janë parepisi të tyre, ka thonë ai që beson Allah dhe ai që i beson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk i shoqëron dhe nuk i don ata. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith që e transmeton Imam Bukhariu dhe Muslimi nga Abu Sa'id al-Khudri, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: La tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibr wa dhira'an bi dhira' hatta law salaqu juhra dabbin latabi'tumu. Ka thonë jo të cilët e lini sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo keni me ndjek dhe kemi një ndjek sunnetin e atinëve të cilët e kanë lënë rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala, se do t'i përcjellni ata hap pas hapi, pllom pas pllome, sa derisa nëse ato përpiqen me hi në vrimën e hardhusit dhe ju keni me hi, pse ato kanë hi, çka të bojnë ato dhe na duhet me bo. Në rivajet thot, derisa nëse njani prej atinëve ban zina me nënën e vet, sa dhe ju keni me bon zina me nënët e juaja, për shkak se ato bojnë. Thanë ja Rasulullah, nëse e lëmë sunatin tanë dhe shkojnë mas sunetet e tjera, kush janë këtë tjerë? A ki e për qëllim jahudët dhe krishterët? Tha po kush ka tjetër që e kanë lënë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ma shumë se sa çifotët dhe krishterët? Për këtë arsye Allahu subhanahu wa ta'ala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tërheqin vërejqet që kene sa jena gjallë dhe na bojnë me dije, keni kujdes, mos i përcjellni ato. E një njeri të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë hadith e transmeton Ebu Daudi nga një sahabe Thabit ibn Dahak. E një njeri dhe i tha: Ja Rasulullah, kam premtu dhe kam bo një jet me preni kurban, kam bo një jet me preni kurban. E pyti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: Nëse kam bo një jet me preni kurban në një vend që e kanë qujt Bovane, ka ki Bovane është një vend afër Mekës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka i tha? Sa o ti filan, sa këti që gjeku po do me pre, a ka pas dhe një idhuj që i kanë rasesh dhe ati dhe i kanë bo? Tha jo, ja Rasulullah, sa mos e kanë bo dhe një fest në të vend, sa mos e kanë bo mushrikët dhe një fest në të vend. Tha jo, ja Rasulullah, sa preje kurbanin tanë që e ki bo njetë. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja boni me dije këti njeriu dhe i tha: Ke kujdes, mos e pre kurbanin ati ku e kanë festu një fest mushrikët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe pas festimit atyre e kanë ndalu për çka? Për arsye se rivajet e tjera thot, për arsye se dënimi Allahut pret në vend. As ke frikë vllai dashur musliman, ti që pregaditesh për natën e vitit 3, as ke frikë që dënimi Allahut ka mundësi me zbrit natën e vitit 3. Edhe inshallah Allah subhanahu wa ta'ala natën e vitit 3 ja zbrit dënimin atyre zullumqarëve të cilët kanë bërë zullum ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Ke kujdes vllai dashur musliman,
dënimi Allahut ka mundësi me zbrit edhe me gjetën e tije. Dhe shohmi çka kanë thonë dietarët islam rreth festimit apo bashkangjitjes atyre. Ka thonë transmeton nga vllai në Amri ti ka thonë, ai i cili shoqëron ato në festime, ka frikë që ndoshta ka mund gjallë me ta. Ka mund gjallë me ta në ditën e gjykimit. A ke dëshirë ti me to më në gjallë para Allahut për ta? Pa ta mos e dështo Allah i dashur musliman. Ibn Turkmani i cili ka qenë dietar i mezhebit Hanefi, dhe Allah i dashur musliman, çka ka thonë për ato që përgatiten për natën e vitit ri? Ka thonë, ai i cili a përgatit me festu natën e vitit ri dhe vdes pa bon tobe, ai i cili e ka festu këtë natë dhe vdes pa bon tobe, thot ka frikë se ndoshta vdes si jo besimtar si kafir. Kja është me dhëbi Hanefi, kja është djetari me dhëbit Hanefi. Dërsa Imam Malik thot, ai i cili edhe një sharkin apo një bostar e të pres natën e vitit ri në festën e jo besimtarve, ka thonë ashtë ma letë se sa me pre apo me fer një der. Ma sa ka thonë ma letë me pre, dërsa gjunoj ashtë ma i vogël me pre një der në një fi, se sa me fien apo me pre një sharkin. Imam Malik ka thonë natën e vitit ri apo natën e festimit jo besimtarve, ka thonë nuk e pëlqej dhe nuk e shoh të arsishme musliman me hit në nije me ta, nuk e shoh të arsishme me jetu më një ambient të cilët ato ku jetoj, me hit me një autobus ku hipin ato, ka thonë se frikna se atë nënë dënimi Allah ka mundësi me zbrit edhe me kaplu dhe me thonë këta. Pashtu njani prej djetarve që e kanë qujtë Ebu Hafs al-Hanefi, ka qenë prej me dhebin Hanefi, ka thonë, a i cili ja dhuron një jo besimtarit për shenjë respektit të vitit ri, apo shenjë respektit të një fesët atinve, edhe një ves, e nëse ja dhuron për shenjë respekt edhe një ves, ka thonë a i ka bo kufër në Allah subhanahu ta, ka thonë se, ka thonë me këta e ka dëshmu dhe e ka pranu, ju lumt ka thonë që jo, pe festoni datë lindjen e lindjes në Zotit. Pak në gjo Allah i dashur musliman, që ishte me i festu me u bashkangjit atine, po a ban me ja uru, apo me ta uru, edhe urime për shëndetje, për gëzime, dhe gjo unë e vetëm një fjallë për shkurt, pa asije se zgjatëm shumë, dhe gjo që ka thonë Ibn Qayyim Jauzi, në librin e ati Ahkamu al-Dhimme, në vëllimin e parë, Faqja 144. Ibn Qayyim Jauzi thot, wa amma tahniyetu bi sha'ir al-kufr al-mukhtassata bihi. Sa i përket me ja uru festat të cilët janë të veçanta të kafirëve jo besimtar, se haramun bil ittifaq, sa është haram me pajtimin e këtij dietar, مثل أن يهنئهم بأعيادهم وصوم فيقول عيد مبارك عليك أو تهنئة بهذا العيد ونحوه. Ka thonë si për shemëll me thonë urime, egzofshi, këzuar, ka thonë si për shemëll këta, ka thonë sa këta, sa me pa njanin duke i bo sejtë dhe një idhuj, me pa njanin duke i ranë sejtë e kryqit, sa është ma letë se sa me ja thonë urime apo egzofsh. Ka thonë ku ta shifë dikan të bëti no, apo me pa dhe njanin të emit dhe një njeri pa hak, apo me pa njanin që i ka rënësir dhe kryqit, ka thonë me i thonë të lumë të urime, pravët kopë, ka thonë ashtë njësoj me i thonë urime vitin e ri, për këtë arsye ka thonë, a i cili ja uran, apo a i cili urime si pranan, a i cili qënë urime për vitin e ri, për shëndetje dhe për gëzime, leta din fort mirë se ja kanë leju Allahu që atë Allahu të gënon ato janë në dënimin e Allah subhanahu wa ta'ala, dënimi Allah subhanahu wa ta'ala ka mi përfshi ata. Ke kujdes vllai dashur musliman, parësia se dietarët islam kanë fol për tyje, dietarët islam kanë fol se Allah ka zbrit ajete dhe pejgamberi sasem që ti mos ju bashkangjit qere, edhe ti mos me jetu në këtë dënja verbe, urime, interesant, qka po oran vllai dashur musliman, vitin e ri, po për tia viti vjetër a viti ri, nëse i kje 69 vjetë, ku të kaloje kjo datër atë një,
edhe him në kalendarin tjetër apo vitin tjetër. A i ban 70 vjetë, ti a thu, i bo sot ma i ri apo ma i vjetër. Qka po thu vitin e ri? Për kanë viti ri janë, për muslimonit, ashtë për çdo ditë viti ri, nëse punon veprat mira. Për muslimonit, ashtë viti vjetër për çdo ditë, nëse i ndon Allah subhanahu wa taala. Për këta si e shkurtimisht, i pas të arsishme, që një përceli këtë pjanë, të Allahu subhanahu wa taala, dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, deri të ata të cilët e kujnë vetën musliman, edhe natën e vitit ri, ndoshta dhe krishterë të besojnë se aq, thot njoni prej neve, jo, unë kur gjonë nuk bajnë diçka qëtër, veç një torë të maroj, edhe të shamirë si mledhi, ka vonë qëtë kur gjonë nuk bajnë, mjafton vllai dashur musliman, mjafton ti, edhe me një tullum mjafton nëse ti, e beston dhe e kremton këtë vit. Ki vit nuk ka kjo fest, nuk ka festa jonë. Kjo kremtim nuk ka kremtini jonë. Pa ata, ne këtë emanat e përtelmi dhe jalom qaf juve. Do të dalmi ditën e gjikimit dhe Allahu subhanahu wa taala ka me na pyet neve më spari. A keni përtel, o Zot imam, dëshmo se na kena përtel ata që e kena di. Ja kena thonë dhe ja kena bo me dije. Se këta vestime janë t'i dhujtave, këta vestime janë ata që i kanë bon zezë dhe gurit, edhe kanë përcjell dhe emitoj sot bota e Perëndimit, edhe bota e lindjes të cilat sot e kësaj dite janë i dhujtar, edhe ato i bashkan gjitës se ato kanë hise. Na si musliman o Zot, që na ki nderu me këtë fe, që na ki nderu me këtë Kur'an, që na ki nderu me këtë pejgamber o Zot, na keni heqëtor për këti bestime dhe kremtime. O Zot imam, nëse ke vendon dënimin me asbrit atyre, o Zot që janë kokë ata të cilët nuk kanë morë mësim prej fjallëve tua dhe fjallëve për nga mejsam, edhe në shpëton e prej dënimit të cilët dënimi jotë për çdo moment ka mundësi me zbrit. Pa ata këta fjallë mësa e gjeritan dhe fmive to, dhe thuj mësusit tanë, i cili paketa dhe organizon apo bankete natën e vitit ri. O ju njerë, na nuk jene që i takojmë kësaj fe, edhe komtarisht edhe fatarisht nuk ka festa jonë. Për ata, nëse duhet paket, i bojmë paketën bajram, nëse ka nevoj, paketat të cilët i kanë organizu, le t'jalon mësuzve që dalin për Allah subhanota, me ato paketën e tërqjeton, me qkojnë të babadimri në timorin, për arsije, se prif që s'mundet më bo, a i cili në edukon fiton, e lusmi Allah subhanota, se a ban prej atinve të cilët, e ndjekin rrugën e pejgamberit sasem, ashtu si që është i knaqër Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.